Brenda, 24 orëve të fundit në territorin e komunës së Tetovës dhe 5 komunave rurale ka patur shtat zjarre. Bëhet fjalë për zjarret mbi fshatin Leshnicë, në Të Ardhsë dhe intervenime në automjete që janë përfshirë nga zjarri. Këtë e theksoi kryeshefi i brigadës së zjarfiksve të Tetovës, Suka Aliti, duke komentuar përhapjen dhe rritjen e zjarreve në territorin që mbulon kjo brigadë e zjarfiksve. A i teksoj se zjarët janë lokalizuar, por gjithnjë ekziston reziku për përhapje të zjarëve të reja. Je kemi intervenuar në malin e that, faktikisht mbi fshatin Leshnicë të poshtme, ku u paraqit një zjarë me përmasa jashtëzakonisht të mëdhaja, në zjarë në sipërfaqe të hapurave në pyje, mirë po fal intervenimit ton, se nuk duam që të na paraqitet në një vatër zjarri, ku nuk do të mundeshim edhe ta vejmë në atë zjarë nën kontrol, mirë po fali intervenimit të një pasnjëshëm, faktikisht them, tre herë kemi intervenuar, deri në lokalizimin dhe likuidimin e tërësishëm të po atë zjarri, ku kemi qenë deri në orët e hershme të mëngjesit, deri ka ora 02:30 në atë intervenim. Po mund të ceki këtu se vetëm mbram kemi pas 7 intervenime në Tetovë, qytetin e Tetovës, faktikisht edhe në komunat tjera, në fshatin Të Ardhsë, ku mbram një objekt i bagëtis u kaplua nga zjari. Patëm rastin sot në një intervenim ku kaploj zjari një makinë dhe fal intervenimit të shpejt ton, makinën e shpëtuam, si dhe njerëzit. Ai nënvizoi se momentalisht situata është nën kontroll, por qytetarët duhet të jenë të kujdesshëm, sidomos në këto temperatura të larta. Gjendja momentale është sa vijon. Mund të them se zjarret në sipërfaqe të hapura janë në rritje. Meqense ndikojnë temperaturat e larta, jashtëzakonisht e larta, mund të them tropikale, ku edhe për atë paraqiten edhe zjarre të ndryshme në sipërfaqe të hapura. Mirë po, mund të ceki këtu se qytetarët tanë me plot vetdije po shohim ne në aspektin profesional, po them që janë duke na ndihmuar shumë, se janë të kujdesshëm, duke marë parasysh apelet tona që i kemi dhënë para këti sezoni që ka filluar, temperaturat kanë filluar të rriten. Për ndryshe që nga fillimi i vitit e deri më tash ka patur 242 zjarre, ndërsa gjatë vitit e kaluar gjithsejt ka patur mbi 300 zjarre, prandaj edhe nga njësia e zjarfikësve kërkojnë më shumë kujdes.